Martesa e Halilit. Dimër acar. Dielli ndrit shumë e ngropak. Era e marë fëshëllen e tund rapin e motshëm të Judbinës. Maleve ka rënë dëbore madhe. Ahet janë rënduar sa mend thyen. Pishave u kanë mbetur jashtë vetëm kreshtat. Lugjet ushtojnë shpesh e shpesh nga orteqet që shemben gropave. Vashat e Judbinës kanë dalë bregu të lumit të kërkojnë ujë për gjën e gjallë. Po tër lumi ka ngrir akull. Ujvarat janë bërë krongji të bardhë. Vashat ngjiten krojeve, po dhe krojet janë bërë hej. Oh, thon vashat të pikëlluara, derisa të shkrijë lumi e të hapen krojet, do të na ngordh tërë gjë e gjallë. Ngrenë syt lart e shohin maleve trumba shtektarësh veshur e mbathur zotërisht. Që janë vallë këta shtektar? Pyet njëra vash. Mos kanë dalë trimat për të çetuar? Apo janë krushje dasmor? Po qafat e maleve nuk kaptojnë dot, i ka mbyllur dëbora. Atëherë hidhet njëra e thot: Jo më shoqe, s'janë krushje dasmor, po është muji me kreshnikët e tij, kanë dalë për gjah. Sa të mbyllësh e të hapësh syt, moti ndryshon. Dynden rret e zën diellin. Nga lart nise endet një pluhur shumë i gjerë e shumë i gjatë që fsheh për një mend gjithë majat rreth rrotull. Shtrohet dëbor e re mbi të vjetrën. Kur zbresin trimat në breg të lumit, nuk e njohin më shoqin, sepse pjalmi i ri ka veshur të gjithë me petk të bardhë. Era e thellimt u amer frymën, mardhin. Po s'ka gjë, aty në breg të lumit i pret kulla e mujit. Muji i fton të gjithë për darkë. Dëgjoni se ç'bën atëherë Gjeto Basho Muj. Merr e hedh një bar dru në vatër që të ngrohen shokët. Po qysh mund të ngrohen 300 burra me një bar dru? Atëherë muji ju afron shokëve pucelat plot raki e fuqit plot verë. Pini shok. Trimat pin e u vjen sa kaq fryma, u nxehet gjaku. Ndërkaq shtrohet darka. Han mirë e nisin të gazmojnë e të kuvendojnë, ndërsa jashtë vazhdon të fryjë tufani e të rrukullisen me gjë orteqet e maleve. Fjalë pas fjale, ja se që i thonë burrat që të pasho mujt. O muj, mos ta e merr për keq se ndodhemi në vatrën tënde, po ne duam të pyesim një fjalë. Flisni o burra. Fjalën nuk ju a marr për keq, se e di që më thoni me zemër të mirë. O muj, po ti pse se marton të vlla Halilin? Tër mosha e tij janë martuar, e kanë sot dje me vajza. Djemt e tyre kanë dalë në lojë të lodrojnë. A mos të dhimbse mparet që duhet japësh? Apo të dhimbse të bësh dasmë? Yt vëlla po bie shpesh e shpesh në ato kotoret e reja. Druhemi mos e gënjejnë do kush dhe zën andej rob të gjallë, që të fikin ty shtëpinë e të na bëjnë fisin për faqe të zezë. Trimi s'bën be me Zotin, po a kthen shokëve. Qofshi faqe bardh o burra që ma paski ditur e ma qani hallin si miku mikut. Po unë ju them hapur se as paret më dhimbsen, as nuk kursehem të bëj dasmë që të martoj vëllan. Ju vetë keni vëllezër dhe e dini se vllajt si dhimbset malli i gjëja për të bërë dasme për të martuar vllan e vogël. Sepse kush ka një vlla, ka dy zemra. Po ashtu ta dini se vërtet Halidi bie shpesh në kotoret e reja, po s'është cup fllisish. Ai është kreshnik që bën trimëri e lufton si burr në shesh të burrave. Pa në dash të na prish shtëpinë, më mirë humb të pjesën që i takon nga drita e diellit. Në dash të na korrit fisin, më mirë i rënd që tani rrufeja kres. Dhe kur të vdes e flak toka jashtë natën e parë të varrit. Atëherë hidhet Halili e bën betë të madhe. Sa kam vëlla e sa kam motër, vdeksha para në martofsha. Se të gjitha gratë e krahinës ku janë, të gjitha vashat e Judbinës ku janë, unë i kam motra. Vdeksha pos mora tanushën e kralit. E kam parë kur kishim lidhur bes me kralin. Vash më të bukur s'një njeriu në këtë diell. Ma ka vetullën drejt si fiskaj. Ma ka shtegun e ballit si shtegun e malit kur nis të perëndoj hëna. Ma ka syrin si kokrën e qershisë. Ma ka qerpikun si kraun e dallndyshes. Pa ma ka fytyrën si molla që kuqlon në deg. Undën të drejtë si kalemin e tushës, gojën të vogël si lulja ku shpërthen nga gonxhja, dhëmbët të bardhë si gurzat e lumit fill pas shiut kur është ndri dielli. Dhe ma ka qafën si qafën e plumbit, ma ka shtatin si shtatin e pishës, ma ka mishin e dorës si degën e shemshirit. Kur e sheh kaq të ndezur,
Muj I vë dorën gojës, po atëherë Halili pezmatohet më fort. Prapë su muj, se sot më ka ardhur ditë e vdekjes. Atëherë lëshon një britëm të madhe, basho jona plak I motuar, po I pamartuar. Rend më ren të flasim o muj, edhe unë kam betur pamartuar, po jo sepse s'kam pasur mik, jo sepse s'kam pasur pare, jo sepse s'kam pasur vash. Vetë s'desha të martohem e nuk u martova. Hidhet plaku Dizdar Osman Aga e I thot urt Halilit. Pa dëgjoti more djalë, nesër gdhje ditë e madhe. Do të mblidhen 30 zotër e do të sjellin 30 vasha të hishme. Ti do të zgjedhësh vetëm më të mirë nga të mirat. Do të bëjnë dasmë, do të martojmë. Halili ja pret e se lë të flas më tej. Ju vrat zoti o zotër t'ju të binës. Po ku është parë në dhejën e qiell të marrë vllai motrën? Ju thash se të gjitha bijat e krahinës më duken motra. Unë jam betuar me betë madhe për atë lumin që vrajnt e kthjell, rëndon tokë e rëndon qiell, se jam marrë tanush në kralit, jam martohem me gure dhe. Pa dëgjoni o zotër t'ju të binës, gjersot kam ndenjur kuk si natën e varrit e nuk jam martuar në krahin. Kyshu thot mendja se të martohem gjithsot e këtej? Pastaj Halili kthehet e mallkon bjeshkët. Më qaf më paç jo bjeshkët e larta, ju jeni veshur krejt me dëbor, e s'më keni lënë gjëkun një shtek që të kaloj të hidhem në krali. E këtë mundja të prija detin në përqaf male që të shkrinte gjithë dëborën, e të më hapte udhën, të shkoj të vë kuror. Shokët më kanë ngjitur emrin Taraku I Kotorit, po mua më vjen keq që su lën ka shpirti peng, se po të kish qenë mundur, do t'ju a kishi lënë në log të kuvendit e do t'kisha ikur. Bjeshkët dëgjuan nëmën e Halilit dhe u trodhën tërgjëm. Deti dëgjoi tek e grishte të ngjitej lart e dërgoi një erë të fortë të nxehtë. Nisi një re të zezë. Shemben orteqet në përgropa, ushtojnë malet nga gjëmimet. Për 3 ditë, dëbora shkrin e bie poshtë në lum. Për 3 javë, ndryshon e çel moti. Çe bëri, vallë lumi tëra të bardhësi që të thiu poshtë? Të bardhët e bjeshkëve u mbyt në det. Hej, erdhi pranvera, këndon bilbili maleve, lodrojnë fëmijët fushave. Gjitu një njerës për verim bjeshkëve të larta, shpërtheu gjithësa e ahut, lugjet ushtruan me barë e lule. Atëherë Halili I thot të vllait: O muj, që tani të m'japësh gjogun tënd, të shkoj të marr tanush në kralit. Muj ja kthen: Jo, gjogun tim s'ta jap dot. Halili pikëllohet fort se vllai nuk I jep gjogun e tij që fluturon si zog me krah. S'ka ç'bën, I hip kalit të vet e niset. Nëna e motuar e qorton mujin. Ç'bëre ashtu o bir? Pse s'ja dhej gjogun të djalit? Po ti ndodh ndonjë e keqe në përkrali, ti do ta kesh peng në zemër sa ti jesh gjallë. Muji pendohet dhe I thret sa kaq të vllait. Qëndro Halil, ktheu e merr gjogun tim. Bashkë me gjogun, muji I jep dhe një këshill të mirë. U dhe mbar vlla. Kur të hysh në cak të kralis, mos ja hiq kurkund frerin gjogut, sa I të shpije vet drejt te Vuk Harambashi, që kam pasur vllam. Hiq në derë të tij dhe I thuaj Vukut: Të bën fal me shëndet muji e të çon fjalë që të më ndihmosh me pare e me shpat të marr tanush në kralit. Halili I hidhet gjokut në shpinë, I lë shënden mujit dhe merr udhën e kralis. Kali e kalorsi ikin si shigjet. Kush I sheh një herë, nuk I sheh të dytën. Kalojnë maleve, e kalojnë lugje, kalojnë breshta, e kalojnë ashta, kalojnë ditë, e kalojnë net. S'hasin asgjëkund njeri të gjallë. Dielli thot: Halili është ndorja ime. Hëna thot: Halili është ndorja ime. Orët e malit thon: Halili është ndorja jon. Zot, a flet dhia në mal? Po pas ka folur dhia në mal. Dhe çka thën dhia në mal? Se ka dritë dite, ka thënë. E ka ndorën dielli. Se ka ternate, e ka ndorën hëna. Armët e brezit ja ruan zana. Halili trembet shumë e pyet: Ç'është ky zë që dëgohet në përpisha? A thua se folka në ditë e malit? Përgjigja I vjen shpejt: Mos gabo Halil, ne s'jemi vimali, po jemi 3 shkëmbi që rrim bashkë me zanat. Halili dëgjon e u kthen bukur. Tani e di se këtu qën ka logu I zanave.
Fjalën tuaj o zana, nuk do ta shkel kurrë. Syri im qof në dorën e diellit, këmba ime në dorën e hënës, nderi i armëve të mia në dorën e zanave, dhe jeta ime ndorja e zanas që rizgjuar e vigjilon. Kur del ma i bjeshkës më të lartë, sheh një lum shumë të gjerë të gjatë, det më det. Përtej lumit shtrihet një fushë e madhe. Halili zbret bjeshkën e bën të japuj kalit, po ky kthehet 3 pash prapa. Atëherë Halili sheh një njeri buz një shkëmbi. Jo, s'është njeri, po vetë ora e malit. Ora e pyet Halilin. Ku je nisur e po shkon o djalë? Halili i përgjigjet shtruar. Shkoj në kralit e voku harambash. Ora e malit qesh me të madhe. Halili habitet fort. Ora nis dhe mëson mirë. Pa mbaj vesh o djaliri, unë e di fort mirë përse ke dalë ti këndej. Të kam parë në lugjet e verdha e të kam dashur si sytë e ballit. Të kam ruajtur natën e ditën e të kam ndjekur pas si hije. Ti vukun atje nuk do ta gjesh, se vuku ka vjet që ka ikur nga kralia. Afro këtu pranë meje. A e sheh atë lum të gjerë? Ati i thon lumi i tunës. Ndale syri në breg të lumit, e pastaj merrja ata të pjetë gjerte ato hije. I sheh një ato tenda të bardha? A dallon midis tyre një shator të kuq? Nisu, e mos ja ndal frerin gjogut. Do të çoj drejt te bija e kralit. Ora zhduket e ngjitet malit. Djali zhduket e bie fushës. Dielli ulet për të perënduar. Vjen muzgu i natës. Pyesin bilbilat e malit. Çka vallhëna që s'po del? Përgjigjet dhia ma i shkëmbit. Prisni pak o zogjt e malit, ju s'keni pun tjetër verse të këndoni, po duhet ta dini se sonte hëna është zën, ka dikën në mbrojë e do ta përcjell udhës. Djali nget kalin e gjendet shpejt në breg të lumit. Lidh gjogun brenda në një imsh tëra ishte dhe ja merr me këmbë nëpër muzgun e natës drejt tendave. Kur soste shatori i kuq, mban këmbët dhe zëvend prapa një lisi me rrënjë të shpërndara nëpër lum. Rri aty, pret, mërzitet e thot. Kur do të vi vallë mesnata? Hej, ja tek vjen dhe mesnata, djali nxjerr thikën më të mprehtë, niset këmbadorës, afrohet, pret një copë të shatorit dhe zgjat dorën brenda. Po ç'ndodh? Dora prek një ball njeriu. Ky njeri është Tanusha e kralit. Vasha trembet e lëshon një britm të keqe. Menjëherë mblidhen aty 300 vasha. Ç'e kjo britm? I thon Tanushës. Ti s'ke thirrur kur kështu? Shkoni e bini të flini, moj shoqe, va kthen Tanusha vashave. Mua mushtin në ëndër diçka si lugate, më doli gjumi nga të tremburit. Vashat largohen. Tanusha ulet të bjerë e sheh një unas që rrotullohet për dhe. E merr shpejt. Pa pritur, sheh fytyrën e djalit e thot. Po i kam parë këtë fytyrë që më ngjet me fytyrën e Halilit? Djali zduron dot më tej. Zoti të vraft, i thot Tanushës. Jam vet Halili, po ti a ke bes? Të thafshin krah ato djali i ri. Sa thellë pas ke hyrë ti? Sikur të pas këshe pasur 300 shpirtra në shtat. Eja brenda djalë, se ja vdesim të dy për një herë, ja shpëtojmë të dy për nga herë. Halili s'ngutet. Prit pakës, i thot vashës. Halili nxjerr shpatën nga milli dhe zë prit në shteg të shatorit. Hedh sy të rrotull lloborit, e të shenjëri. Atëherë hyn brenda. Vasha e merr për dorë dhe prin në një odë. Oda është plot me paj. Zgjedh një palë petka vashe, më të mirat, të qëndisura me ar, ja jep djalit e i thot. Vishu Halil. Shpejt, se po na zut drita kështu, si je, krali do të na i pres kryet të dyve. Djali vishet e duket krejt si vash. Drita nis e lëbardh terrin. Del dielli e ndriçon martas. Ç'po bin kështu vashat e kralit? Pse janë ngritur kaq herët? Ngarkojnë lesh dhe shpije në breg të lumit, shpërndahen gurve dhe nisin të lajnë. Her lajnë, her këndojnë. Atëherë del Tanusha në breg të lumit me një vash tjetër. Mbajnë të dyja, gisht më gisht e zën vend të guret e lumit. Digjo, o moje bukura e dheut, i thon shoqe Tanushës së kralit. Ku e pas ke gjetur ti këtë vash që na e mori të gjithave hije në bukurisë? Syri i saj si syri i zanës, balli i saj si balli i hanës,
shtati I saj si pisha e bjeshkës, se ka gjëkund shoqe në ndjell. Ju vraft Zoti moj 300 vasha, u akthen Tanusha e kralit. Në jetë, s'ka gjë të pashoq. Kjo është një vash e varfër. E ka zënë për të martuar pasha I Dumlikës, po I gjora s'ka paj. Babai I ka vdekur, e kalbet në ndhe, nëna I ka mbetur rrugëve mbi dhe. I ka ardhur në derë tat kralit I lutet që t'i jap ndonjë pare. Por ju pas Tanusha, lani lesh e mos bëni zë. Asnjë s'pyet më. Vashat lajnë lesh gurëve të lumit, ca lajnë e ca qajnë nga dëmshuria. Po ç'bën Kralesha atje në Kotor? Ajo pas ka parë një ëndër të keqe, një tuf 300 delesh të bardha e në mes të tyre një ujk të zi. Një ujk të zi si dash galan, si e shek të ëndër, ngrihet e tronditur e I vete kralit. Ngreu bre kral të vraft Zoti, ti ke një vash të vetme, e ke një mot që se ke parë. Djalë në vatër s'ke, hipi kalit më të mirë e hiq të shikosh vashën, se unë kam parë një ëndër të keqe. Për të mirë qoftë, I bret krali. Kam parë si kur pas ka dal një ujk ju t'bine e I pas ka përndar te jetutja ato 300 vajzat që ruajnë Tanushën tonë. Sa po dëgjon këto fjalë, krali ngrihet shpejt, bërthen në ripat, shalon mirë dorinë e luftës, shtrëngon mirë hekurat e shtatit, e merr udhën që shpije në breg të tunës. Sos atje dhe I numëron një nga një vashat. I del një e tepërt. Kjo është më e bukur ndër shoqet. I thot së bijes, Tanush, lum tata që t'ka, po ku e ke gjetur ti këtë vash që se pas ka shoqen nga bukuria? Është një vash e varfër tat. I ati I ka vdekur, e ëma I ka mbetur rrugëve. Vashën e ka zënë për të martuar pasha I Dumlikës, po kjo I gjora s'ka paj. Të ka ardhur ty në derë, edhe lutet I falësh të lërë zemra. Sa shumë u trondit krali kur e dëgjoi. Që tani, thot, do të nisemi për në kotorët e reja, do ta marrim me vete këtë vash. Krali u jep urdhër bujarëve që të marrin 300 vasha, të hipin kuajve në karvan e t'i nisin për në kotorët e reja. Ashtu bëjnë. Tanusha gjendet në rreshtin e fundit të karvanit, gisht për gisht me Halilin. Ky në gjok, ajo në dori. Rreth e qark, plot ushtar, si kindot. Pas 3 ditësh e 3 netësh, sosin në kotorët e reja. Të 300 vajzat zën vend në banesat e tyre. Tanusha zgjedh kullën më të mirë në breg të detit, mbi një shkëmb. Kulla është ndërtuar me merr të latuar, 12 kat të lartë, 300 pashë gjerë. Aty ka kopshte freskuese, aty ka ujëra mahnitse, duken vela që të velëzojnë mbi faqen e detit. Kur hyn njeriu në atë kull, duket sikur ndron kretjet. 3 ditë e 3 net rri aty Tanusha me Halilin. Han, pin e dëfrejnë. Ç'të bëjmë, e qysh të bëjmë që të kthehemi ne në Judbin? Pyet Halili. Lëshojmë gjogun, thot Tanusha, që të çaj detin e të dal tema tan. Pastaj hipim në një lundër me rrema e vela. Ti vozit me rremat, unë drejtoj velat. Mbase del ndonjë puhi e mirë na I shtyn velat, na nxjerr në krahin. Aty na pret gjogu. I hipim e shkojmë drejt në Judbin. Unë ndruhem t'i them nënës sepse e njoh fort mirë. Po ç'bën ndërkaq Kralesha? Kur sheh gjogun e Halilit që çan valet e detit, dyshon se diçka ndodhur. Ngrihet e shkon krejt te krali. Zoti të vraftë o burr. Vasha ka 3 ditë që ka ardhur në Kotor dhe as unë as ti s'kemi shkuar të shohim. Shko ti ta shikosh, I thot krali, se unë s'kam kohë. Jam zënë me punët e kralis. Kralesha bëhet shpejt gati dhe merr udhën e bregut të detit drejt kullës. E gjen derën të mbyllur. Si e gjen derën të mbyllur, të hollon zërin e I thot urtë e ëmbël. Tanush, lum nëna që të ka. Çel ma derën të ta shoh pak syrin, se malli yt po më shpije në varr. Vasha dridhet dhe pyet me zë të ulët Halilin. Ç'të bëj Halil? Çelja derën e ta lëm punën në dorë të fatit. Vashës si bën zemra ta çel. I thot nga lart sëmës. E si ta çel, moj nën? Unë e mira jam e këputur nga sëmundja, dergjem në shtrat. Edhe unë kam qenë e re si ti, moj bi, edhe unë jam dergjur shpeshherë si dergjesh ti. Ti ja besë nëna, se do të heq sëmundjen. Çel ma shpejt derën, se ti nënën do ta kesh nga herë nën. Vasha gënjet, zbret shkallët e ja çel derën.
Po nëna s'pas ka i qenë nën, ajo pas ka i qenë bish që ante dragonj. Kur e sheh Halilin, kralesha dridhet si gjarpri e lëshon pritman. Zoti të vraft moj bi, ti ma pas ke mbushur kullën me cuba judbine. Përplas derën, shkon vrap drejt e krali e thret me oturim. Ti pas ke mbaruar o kral kapedan, të pas kanë ardhur cubat e judbinës, të pas kanë pushtuar kullat, të pas kanë marrë nderin e vashës. Tu thaft goja moj grua, ç'po thua ti ashtu? Bret krali Kotorit dhe fytyra i merzjar. Ngrihet shpejt, merr ushtrin, rrethon bregun e detit, sulmon kullën e shkëmbit. Halilit si jep të bëj qëndres, lidhet, dorëzohet. Krali i kap të dy, Halilin e Tanushën. Si më çnderove kështu, moj Tanush? Qysh më ndej ke ti në kull me cubin e judbinës? I thot krali së bijës. Tanusha s'di se si të përgjigjet. I hedh duart për qafe Halilit e s'do të ndahet. Këtë desha, këtë dua. Po krali është i fort. Krali ka ushtri të madhe. Ai e mbyll Halilin në burgje të thella, e hedh Tanushën udhëve. Hajt gremisu, moj bi. Kjo është udha që ke dashur ti vet. Ma mbyllet derën me ferr. Të mos kthehesh kur prap. Vasha lëshon kujën e me rudhën ku e shpihen syt. Dalin gjindja ta shikojnë, po askush zguxon t'i afrohet, se krali ka vënë roj të madhe anë mban. Kur sos Tanusha në krye të Kotorit, i del përpara Jovani dhe e pyet. Pse vajton, moj Tanush motër? Britma të tilla s'kam dëgjuar kur. Ktheu e hyr në shtëpinë time. Kot mëfton që të hyj brenda o Jovan, nuk hy dot. Kanë zënë rob Halilin e mujt. Tata më dëboi nga shtëpia, më dha rrugën. Po ty, moj motër, kush ta bëri të keqen? Vet nëna, amanet Jovan, ti dërgosh mujt një fjalë në shtëpi. Ti bjerë prapa Halilit sa më parë, që të mos kalbet burgjeve. Unë s'ja di mujt, as shtegun, as gjurmën. Po këtu afër ka një grua bikrahine, që di se ku ndodhet muji. Kjo grua e ka kullën në krye të Kotorit. Derën e ka të re, të ndrequr si vjet. Jovani e përcjell vet gjertë e dera. Aty hasin gruan e krahinës tek po kthehet nga kroji me bulirën në kraut. Ç'të ka gjetur moj Tanush motër? E pyet gruaja. Ç'më ka gjetur mua? Mos gjet askënd. Tata më nxorë i më dëboi, të mos e shoh kur më derën e shtëpisë. Andej kanë zënë rob Halilin e mujt. Po s'erdhi muji ta shpëtoi? Kam frikë se djali është i humbur. Do ta vrasi mat. Gruaja është bi fisi. I jep zemër Tanushës. Mbau Tanush, se po t'jet mu i gjallë, sot 3 ditë zbret këtej të vërë kuror me Halilin. Ajo gjen një njeri të besës se ja dërgon shpejt mujt. Të nesërmen më natë, njeriu sos i lodhur e i kputur te kull e mujt, e ja tregon të gjitha një për një. Muj e dëgjon e qesh me të madhe. E thot sikur ta paskësh Halilin ndërsy. As të pata thënë notaraku i Kotorit se ty Kotorë do të të hanë kryet? Po të mos më vinte keq për judbinën, betohem se as këmën s'do ta luaja nga vendi. Po s'kam ç'bëj. Duhet të hidhem të shpëtoj për të mbrojtur nderin e judbinës. Kështu thot muji, ngjitet e del në beden të kullës. Lëshon vikamën që të dëgjoj tër judbina e krahina. Kushtrim o burra, ju thërret gjeto basho muji. Për një punë që më ka ndodhur, dilni të gjithë për të çetuar. Trima dëgjojnë, mblidhen sa kaq e thonë. Për të mirë qoftë muji, ç'ka ndodhur? E ç't'ju them o burra, na faroi Sokol Halili. E kanë zënë rob brenda në Kotorret e reja. Ju betohem me betë madhe se unë do t'i bija prapa, po të mos më vinte keq t'ja nxija faqen judbinës e krahinës. Gatituni, se dita e vdekjes s'është më e keqe se kjo e zezë që ne ka ndodhur. Të 300 burrat gatiten për luftë. Bëjnë ashta të ushtojnë, bëjnë lumejnë të turbullohen, bëjnë kuajt të fluturojnë dhe arrijnë në Kotorret e reja. Kur bien poshtë në shevarin të detit, muji shpërndan shokët në përër e në përvullaja, i porosit të mos bëjnë zë, e të mos hidhen në përleshje, derisa të mos u jap ai shenjë. Trimat ja dëgjojnë fjalën, zën vend e presin. Hej, sa shumë njerëz që kanë mbledhur në ato Kotorret e reja. Krali i ka thirrur me kushtrim të madh që të shohin diçka që s'kan parë kurrë, se si do t'i pritet koka te huri një cubi judbine.
Të gjithë janë grumbulluar te sheshi i madh. Është ditë e diel. Në mes të sheshit na rri një djalë i ri shumë i hishëm me vargojnë duarve e pranga këmbëve. Ky djalë është Halil Aga i mirë. Tër kotorret zgërdheshen, qeshin, tallen. Halili shikon e duron. Ngrihet më këmbë Kral Kapedani, përdredh mustaqet një pashë të gjata, hap gojën e i thot Halilit. A e sheh Halil vdekjen me sy? Ja tek e ke pranë e pranë. Ke qenë ndonjëherë më ngushtë se kaq? A ka gjë më të keqe se vdekja? Djali ja kthen me fjalë burri. Pa dëgjoj more Kral Kapedan. Njeriu së shkur ngushtë, gjerë çastin kur i del ahti. Ka shumë gjëra më të këqija se vdekja. Për ne shqiptarët, vdekja vjen pas mikut të tradhuar, vjen pas besës së thyer e pas kafshatës së bukës që se ke në magje ti nxjerrësh mikut kur të vjen në shtëpi. Po ti duhet të dish një gjë, o Kral Kapedan. Sa më ngushtë kam qenë herë tjetër, aq më i lirë jam bërë. Edhe tani, ashtu do të ndodh. Krali i hedh një sy gjendjes së tij që ka mbushur sheshin, shikon trimat e tij që kanë qarkuar Halilin e lidhur me pranga, qesh me të ngjokur e thot: Në ke ndonjë fjalë të fundit për të thënë, thuaje shpejt, sepse jeta jote do të mbarojë në atë hu që sheh pranë. Do të presim kryet. Po aty do të mbarojnë nesër edhe gjithë cubat e tjerë të Jutbinës. Zoti të vraft, bre Kral Kapedan, duhet ta dish se ne shqiptarët nuk i tutemi kur vdekjes. Të parët tanë s'na kanë lënë të mirë tjetër verse porosin që të mos i tutemi vdekjes e të mos desim në shtrat, po të pritemi me shpata duke kënduar. Kjo është vdekja me ëmbël për burrin. A më jep leje të këndoj? Këndo sa duash, Halil, se kam qejf të dëgjoj një këngë Jutbine, të dëgjoj e të qesh, i thot krali. I lirojnë duart, japin lahutën. Halili e merr e ja fillon me uturim këngës së maleve, po krali s'ja merr vesh, sa i këndon në gjuhën e të parve, në shqipen e fortë që kumbon si kushtrim. E kështu dita e sprasme pas ka ardhur ro, dielli zën e majat zën, ku e lendoren more diell, ku e kendoren ti moj zan. Po kjo është besa që m'patët dhan? Pash një dritë që të flakëron ball, amaneta pa çalën, amanet sprasmen herë. Kërkoj e bjeshkën, shkrep më shkrep. Kërkoj i mrizet gjithë ku janë, ndezi ashtat anë mban. Nxirr ju a gjumin orve në mal. Zanës madhe, fal me shëndet. Thuaj Halili, jetën po humbet. Gjindja dëgjon e habitet. Krali habitet edhe më fort. Pyet një plak të motuar. Ç'po thot kënga e këtij djali që i ngjet më fort një kushtrimi? Plaku i motuar e di shqipen, siç e din edhe shumë pleq të tjerë, sepse kishim pasur gjuhë nëne para se të dyndej aty krali me njerëzit e tij e të pushtonte tokën. Tu merrte vendasve gjuhën e moçme të parëve të tyre. I përgjigjet. Qorton e grish diellin e zanat që t'i vinë në ndihmë. I çon fal me shëndet zanës së madhe, sipas dokeve të moçme të shqiptarëve. Krali qesh me të madhe e thot: "He tani s'ka më zana, dielli është yni, edhe toka është e jona. Është e jona, edhe ujrat." Fluturon një zog nga mali e qëndron aty pranë në një deg ahu. Halili i sillet zogut. Amanet, more zogu i malit, a ke flatra për të fluturuar? Pash një deg ku ke qëndruar, fal më shëndet gjeto basho mujt. Gjumi mujin e pazën, kur kryet shëndosho mos e qoft. E në qofë se qeton bjeshk më bjeshk, kur në shpi shëndosh mos me u ktheft. E në qofë se ma të gjonë zërin tani, thuaj, kur më ngusht Halili s'ka ndodhur. Atëherë dëgjon gjeto basho muj, del fushës e lëshon një piskam të madhe që shem kullat gjerë në themelet. Ngre detin dhe mbush plot suvala. Gjëmojnë malet si në çastet kur kris shtrëngata. Trimat e mujit hidhen në luft, e s'lën askën të ik. Plas luft e rept. Trimat shqyen me dhëm shoqin. Kuajt mundohen të kapin me dhëm shoqin. Notojnë kurmet thellë në det, notojnë trupat në përgjak. Gjeto basho muj, s'po lodhet as pak, e futet thellë midis armiqve. Atëherë sokol Halili, bret fort. Ki mendjen, muj, mos ma vrak Halin. Zgjidh më një prangat, se kam bërë be ti marr shpirtin me atë hu. E liron muj të vllajën, turret Halili dhe zë kralin të gjallë.
edhe krali mbaron me shpinë në hu. Trimat rëmbejnë shpejt urat e zjarit dhe sa të hapësh e të mbyllës syt, kotorret e reja marrin flak funde maj. Mujt i ndizet gjaku fort e më fort e nuk i dhim se na skullat që rënohen, as të vdekurit që shkrumbohen. 3 herë perëndon dielli, 3 herë agon hëna, por zjarri nuk pushon, derisa smetet gur mbi gur. Kur niset trimi për në Judbin, kthen kryet e u thot një 2 fjalë kotorrave të reja. A dëgjoni, o troje të rënuara, ju u bë tokë e det. Kushdo që t'ju pyes përse krali ju ka lënë shkret, t'i thoni: ne u bëm tokë e det sepse nëna të rrethoi të bijën. Mu i shpëtoi vllain e tij. Halili mori nuse një vajzë të mbetur shkret.